Këtë të shtunë prive do të mund të ndeshje. A e ka zbuluar gjininë e fëmijës së parë, Granit Gjaka, e kur do të martohet me Lotra Shica? U zbulu, po kjo nuk kam që kam me mshef, unë jam me... Cila ishte surpriza në koncertin e Alban Skënderaj? Gjithsesi janë 2-3 momente speciale, është... 60 sekundat e kësaj ave rezervohen për Ard Islamin. Larda e kupi aqet pikën në rubrikën e përjafshme. Cilat janë shërbimet që ofron Eda Beauty Center? Momentalisht kemi startu vetëm me... Frederik Malle, parfumieri që përmes aromave sjell dashuri. Frederik Malle Edition është tranziti midis... Këto e shumë lajmet e tjera të shtunën në ora 19:00. Prive, emision me Liberta Spahion.